Për herë të parë pas shumë kohësh, Sali Berisha ka hapur një sfidë për kryeministin Edi Rama. Ai jefton një tryezë kokë më kokë, dhe sipas tij, kjo për të treguar sa kanë marrë nga fondet publike familia e tij dhe familia e Edi Ramës. Sali Berisha është i sigurt se Rama është ajduti më i madh i këtij vendi. Të vitë ulimi bashk, unë jam ish kryeministër e jesh kryeministër. Ju tregojmë shqiptarëve se sa kanë marrë nga fondet publike familjarët e Sali Berishës dhe familjarët e Edi Ramës. Nëse ulimi ball për ball, ai del hajduti më i madh në historinë e këtij vendi, tha Berisha për gazetarët. Në vazhdim e kësaj deklarate, Berisha thotë se kjo është arsye pse Rama mohon ngritjen e komisioneve hetimore. Dokumentet dhe fakte tregojnë se pse Rama mohon të drejtën themelore kushtetuese të deputetëve të opozitës për ngritjen e komisionit hetimor parlamentar. Kjo sepse ky komision do të tregojë se është frytëzues pushteti i thjeshtrit për të pasuruar vajza e familjes. Opozita kërkon ngritjen e 8 komisioneve hetimore, por që kundërshton nga majoranca. Për pasoj, opozita ka bllokuar zhvillimin normal të seancave plenare në kuvend, si dhe në kryesinë e kuvendit.